Krejt këta pacient po presin që të furnizohen vetëm me një ilaç në barnatorën e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Bile për ata që u nevojitet insulina analoge, pritjet zgjasin edhe më shumë, pasi furnizimi u bë me gati 2 muaj vones. Herën e parë, një gjysore, tani kum lëni mortë, 2 orë, që tash 1 orë. Mungesa e këtij ilaçi bëri pacientët të detyrohen ta blejnë atë. Kam duhet me i blej ka 7 euro një. Bile kjo bëri që gjatë kohës sa mungoi insulina, dikush ta zvogloi sasinë e përdorimit të saj. Ka shtuar shumë. Unë i marr më pak. Se në bomë i morë që shmi ka qitë mjekja, për qitë kënë këkërshmi. Farmacistët e barnatorës qëndrore po thonë se vrulli i njerëzve të premten ishte i madhë, me që medikamenti mungoj në muajt para prak. Por që as tash nuk ka arritur sa si e mjaftueshme. Nga 6500 që kemi kërkesën në barnatorën tonë, jemi furnizu me 4550 copë. Zëdhënës i Ministrisë Shëndetësisë Faik Hoti pranoj se ende nuk ka marrë tërsasinë e kërkuar, derisa 20.000 doza kanë filluar të shpërndohen të premte në Prishtinë, Dardanë, Drenas, Fushkosove e Obiliqë. Ndërkaq Deçani, Dragashi, Suhareka e Prizreni nuk kanë ardhur të marrin insulinën, ani pse u lajmëruan nga Ministria për ardhjen e saj.